Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka reaguar sërish për mosveprimin e institucioneve shqiptare ndaj Amant Josifit, ortaku të Edi Ramës, për vjedhje në përmjet mashtrimit të mbi 1 miliard eurove. Si pas Berishës edhe pse aktiviteti ushtrohe në Shqipri, nda Josifit nuk lëshojt urdhër aresti, ndërsa akuzon se parate vjedhura nga skema e mashtrimit, po investohen në projektin e portit të dursit. Kjo është turp drejtësi, të dashër miqë, Amant Josifi, ortaku i Olci Ramës, e vjedh me mashtri me call center nga Shqipëria 1 miliard euro në Spanjë, Gjermanië e të tjerë, dhe ndajti i nuk gudzoj të lëshoj mandat arresti. Ortakun, Olci e përcoli për Dubai ku janë të depozituar aparat e vjedhura për të ndërtuar në durës së bashku me bosat shqiptar të trafiku të drogës të vendosur aty, Dubai City në Edi Ramës. Ky postimi kretarit të partiz demokratike Sali Berisha shqoqyrohet me një komunikat të policis, ku raportohet për arestimin e shtetasit me iniciale PM, për lidhjet të palishme të energjis elektrike dhe procedim penal të gjasht personave të tjerë po për energjin. Kësa i thonë, kur vjedh një miljarde euro si ortak i olsit, ndërton qytet, kurse kur vjedh 300 euro energji, shko në qeli. Kjo është turpi drecis, shkruan Sali Berisha në rritin social Facebook.